Po duken protestat në Shqipëri? Protestat në Shqipëri mirë, Po? kanë drejt, por mëse s'jem aq shumë të informum, edhe nuk mujmë shumë mi përkra. Po? Por është një arsye mu më pëlqen që nuk ka dhunë, Po. nuk ka keq Thuat që janë shumë paqësore, po. Janë paqësore, kjo është vlera. Por edhe këta kosovarë që shkojnë atje, duhet demonstrojnë në Kosovë për gjendjen që e kemë në Kosovë. Se edhe na nuk e kemë gjendjen mirë. Mëse paqëm me njëjtat konteste, por e kemë ekonominë dopt, i kemë çmimet shumë t'nalta, i kemë investimet që nuk janë të investu për mu ngritë shoqëria kosovare, kështu që edhe na duhet mu qu kundër mos punës qeverisë tonë. Edhe treta, shumë mirë e ceku ai shoku i Drenasit, na s'kem nevoj me shku, me përkrah demonstrate, na muj me përkrah moralisht, po jo fizikisht në Shqipëri. Qofse kem nevoj fizikisht, kem nevoj në Lugin, Preshev, Bujanos, Medveç, kem nevoj në Macedoni, kur kem demonstratat e studentëve për gjuhën Shqipe, për provimin, me dhanë gjuhën Shqipe, në gjuhën amtare, por na aty ku është rreziku me dvra, na nuk shkojnë. Na shkojnë të shqiptarë, të shqiptari me shqiptarin, me ban